Kombëtarja shqiptare e futbollit ka nisur zyrtarisht përgatitjet në prag të takimit eliminator të 7 qershorit kundër Norvegjisë në Qemal Stafa. Në urdhrat e teknikut de Biazi ishin 17 lojtarë, ndërkohë që portieri Trit Berisha do të vitë premten pasi sot luan me skuadrën e tij Kalmar. Dy emrat e rinj të kombëtarës janë Jurgen Gjasula dhe Azdren Lullaku. Po kështu në datën 3 qershor pritet grumbullohen edhe 8 futbollistë të tjerë. Mungesa lidhet me impenjimet me skuadrat e tyre respektive, por edhe me dritën jeshile që pritet të ndes FIFA për shkak të aktivizimit me skuadrat e 19 dhe 21 vjeçarëve të Zvicrës, si në rastin e Abrashit dhe Vullnetbashës. Servitja par ka zgjatur 120 minuta, ndërsa tekniku italian është munduar të shikojë formën fizike të çdo lojtari. Prekupimi më i madh për De Biazin është se kush do të jetë në qendër të mbrojtjes pas mungesës së kapitenit Lorik Cana. Në disa minuta lojë skuadra është ndarë në dy grupe, ku në njërin krah në qendër të mbrojtjes ka qenë dyshja Curi Teli, të ndihmuar nga Rapi në të djathtë dhe Dallku në të majtë, ndërsa në anën tjetër Mavraj dhe Osmani. Kundër Norvegjisë, Shqipëria vjen me mungesa të rëndësishme si Cana, Meha, Andi Lila, Kukeli dhe Roshi, ndërkohë që afrimi edhe i disa futbollistëve të tjerë për të parë me Shqipërinë, si Abrashi, Kaçe, Ilir Berisha dhe Vullnetbasha, pritet të balancojë raportet.